Të nderuar vëllezër besimtar, ne jemi në vazhdimin e temës për cilësitë e tregtarit të mirë dhe të sinqert. Kur bota, një numër i madh i njerëzimit këmbejnë dhe bëjnë biznesin në mesin e tyre, një prej kushteve për tregtarin musliman është që muslimani të ketë njohuri rreth halalit dhe haramit, që muslimanit i ketë të ketë dije rreth rregullave dhe normave të standardit islam në shitblerje. Prandaj mungesa e dijes në islam rreth shitblerjes e ban njeriu dhe tregtarin që muslimani pastaj të ban mashtrim dhe mos të jetë i sinqert edhe të tjetë të rathtar në mesin e tyre. Edhe prandaj humbja e bereqetit është një prej sebepeve që humbë bereqetin në mesin e tregtarëve musliman është ku njerës nuk kanë njohuri rrëdh disiplinave dhe regullave të shitblerjes. Prandaj në javën e kaluar falëm për disa cilësi të besimtarit se muslimani duhet mu kanë i sinqert në fjalë, në vepër edhe në bindje, edhe në shitblerje, se ti nuk mundesh me mashtru dikan pa ta dash zemra atë punë. Edhe kemi përmend në derset më herët se nuk flet gjuha njeriut pa ja dash zemra, edhe nuk vepron njeriu pa ja dash zemra dhe pa u mundu me mashtru tjetrin. Prandaj sinqeriteti është një prej cilësive më të larta, e njeriu është i sinqert kur e njeh madhninë e Zotin dhe urnat e tij. E pastaj folëm për betimin e njerëzve që betohen në emër të Allahut, rrenshëm për të profitu diçka prej dynjas dhe humbin ahiretin, këshilla në emër të islamit për të ngrit vlerat më të larta, me sinceritetin më të madhë që duhet me pas tregtari dhe pjesë të biznesit me pas edhe këshillën ndaj të tjerëve që bashkëpunon me të tjerët. Sot do të komentojna për këto cilësi që ka kemi folë me argumente nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ajetet që vijnë, dhe rrezikun e kësaj se çka është përfundimi i njerëzve të cilët nuk janë të sinqert në tregti. Çka është rreziku i atyre që bojnë be në emër të Zotit të rrenshëm? Çka është përfundimi i njerëzve që mundohen 30 vjet biznes dhe i humbin bereqetin e tyre dhe nuk janë të lumtur me pasurinë e tyre? E kjo është rezultat i mosnjohjes dhe shkeljes e parimeve të Kur'anit dhe të Islamit në përgjithësi. Prandaj sot do të komentojna asid sinqeriteti i tregtarit dhe e kundërta e kësaj tradhtia në tregti. E këshilloj veten dhe juve, sidomos ata që punojnë me tregti me pas frikë Zotin shumë, se tregtia është ibadet. Tregtia është ibadet, nuk është punë. Dikush mendon se me punu tregti është veç punë. Jo, tregtia është ibadet se Allahu të ka urdhënu. Dhe çdo sen që të ka urdhënu, Allahu është ibadet. Dhe çdo sen që të ka ndalu, që largohesht, është ibadet. E prandaj masi Allahu pas ka zbrit ajet për këtë adhurim, për këtë ibadet, që njerëzit zhvillohen me ekonomi, edhe ekonomia është pjesë e islamit dhe ngritjes e vlerave shoqërore dhe njërzore me standartin e islamit. Atëherë, sot një numër i madh që nuk janë të sinqert, janë të trishtum në zemrën dhe në jetën e tyre. Tradhtia dhe mashtrimi janë mëkat që tërheqin një dënim shumë të madh të Allahu Azza wa Jall. Edhe një prej duave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se me tradhti e lëndon zemrën e vllau tanë. Me të rathi mundin e vllau tanë 10 vjet, 15 vjet, mundohesh për një moment mi a marë pasurin e ti me të padrejt. Të rathia në biznes është të rathi e cila Allahu Azza wa Jall për ata njerë që të rathtojnë paska pregaditur adhabun elim, azab të ndëshkum, ndëshkim të madh ndaj njerëzve që kanë tradhtuar, do të thotë vllahun e tyre apo besim ose tregtarin tjetër.
Një prej duave të veçanta, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: O Allah, te ti unë strehohem nga tradhtia. E sa fshetësi e keqë është ajo, se tradhtia njerëzit e mbajnë në zemër dhe në prapasken, e pregadit kurth e kurth në shta kohë të gjatë deri çka kur t'ja merë pasurinë të tjetrit. Sa muslimant e kanë tradhtu njën i tjetrin, sa tradhtarjan e kanë tradhtu njën i tjetrin dhe ja u kanë prish shemën e jetës komplet. Sa njerëz tregtar ka që vinë të hoxhallar të hoxh për izat zotit çka të filani se më ka tradhtu. Pse tradhton njeriu? Sa ai që tradhton Allahun e tradhton edhe njeriu. Së mund është mu kanë tradhtar ndaj krijesës, për gjesa nuk je tradhtar ndaj krijusit. Pra ndaj mos kuptimi i sinceritetit në këtë fe, dhe e kundër ta tradhtia në fe nuk lejohet në asë një moment. Edhe tradhtia ngërthen me vete një ndëshkim të madhë, e meriton njeriu ndëshkimin e madhë në dynja dhe në heret. E këta dhe ta tregoj përveç në dynja, për në heret ko kanë dveçan të rathtar që të rathtojnë. Në ditën e kiametit, Allahu Azza wa Jall pitu bëj ka njerëzit dhe kanë murin gjall njerëzit. Një kategorie njerëzve pas kanë murin gjall, ata në ditën e kiametit dhe të ngritën me flamur në dorë. E ndalin njerëz të dhe i shiqojnë kush janë që të njerëz me flamur në dorë, thënë këto janë të rathtartë. Tradhtar i filanit që e ka tradhtuar filanin. Vllai dashur, ti që tradhton, pendohu prej momentit të sodit, mos u bën tradhtar se Allahi nuk i don tradhtart. Në ditën e kiametit ata që tradhtojnë po dalë kanë me flamur, edhe të veçant dhe të nënçmum dhe të poshtrum, dhe ata kanë një ndëshkim të madh. Prandaj me të vërtetë tregtarët do të ringjallen si të prishur. Tregtarët në ditën e kiametit janë njerëz kategoria ma e keqë që shkatë të rinjallën para madhënisë Allahot. Përveç cilë trektar? Trektari i devatëshëm që ka frikë Zotin. E dyta, trektari cilë është bëmirës. Edhe e treta, ata që e thonë të vërtetën. Trektari është më i mirë me pengambert dhe të rinjallën ditën i kiametit, në qovë sa është i devatëshëm, në qovë sa është bëmirës me trektin e ti dhe zemërgjan, dhe banë mirë me mirësin e Zotit. Edhe e treta, ai e thot vetëm të vërtetën. Prandaj kujdes gjatë veprimit tanë në shitblerje, bëno i sinqert, në qovë se donë të jesh me pengamberin sallallahu aleyhi vësallem dhe me shokt e pengamberit sallallahu aleyhi vësallem. Cilësi e trektarit është kur thamë se e të rathëthon dikan, nuk ka mundësi ai që e të rathëthon Allahun me të rathëthu dhe njerjun. Po du me përmend edhe një element, cilësi e trektarit të mirë është ai që e falë peskot namazit. O gjo, namazit dhe trektia, namazit largon prej punëve të këqijave, namazit largon prej tradhtijës, namazit largon prej mashtrimit, namazit ta filtron pasurinë tënde, namazit ta pastron edhe në ditën e kiametit kime dalë faqebartë. Ka musliman që thirë e zoni edhe qka banë, nuk vjen me fal namazin për shkak të tregtijës. Allahu thot: ja ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. O ju që keni besuar Allahun, mos ju shmang juve tregtia apo pasuria nga të përmendurit e Zotit. E namazi është përmendje, është dhikr me Allahun që jeni lidhje. Dhe namazi është garancë inna salate tenha anil fahsha, namazi është garancë që të largon nga veprat e këqija. Prandaj ti vllai dashur, qofse don edhe mallin tan me pas halal, fale namazin se pasuria jote pa namaz nuk mund mu kon halal. Prandaj namazi ta mundson edhe ta pastron edhe jetën tënde edhe mallin tan. Namazi është filter i gjunoheve tua, është filter i jetës dhe gjunaheve tua, dhe është faqebarësi në ditën e kiametit. Namazi është waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ata që kanë frikë Allahun dhe falin namazin, Allahu do t'ja çel rrugën dhe do t'i jap rrezik pika se pret. Ai që ngan bas dynjas dhe e lën namazin, ai ka frikë më shumë dynjan se sa Allahun, ndërsa krijues i jetës dhe vdekjes është Allahu, dhe ne me vetes e marrim kur gjë për vetë se veprat e mira që i bën
në këtë botë. Prandaj mos duat namazi tregtia shkak për largimin e namazit tan. Se në qovë se ti largohesh prej namazit, atëherë e ki mu bo të rathar, atëherë ki mu bo mashtrus, atëherë ki mi mashtru të tjerët dhe nuk kime pas bereqet në këtë bot nga mali jotë. Të rathari, trektari dhe betimi i rrenshëm. Në javën e kalumë thamë se Allahu nuk i shiqon njerëzit ata që betohen rrenshëm duke shit malin e tyre. Allahu na porosit në Kur'anin famular dhe thot, ruani betimin tuaj, mos betohuni. Dhe me pas kujdes, njerëzit e kanë mbash shprehi Allahun, e përmendin shpesh dhe betohen rrenshëm në udhubillah në emër të Allahut subhanahu wa taala. Inna alladhina yashtaruna bi ahdillahi wa imanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamah wa la yanzuru ilayhim yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Ata për një vlerë të pak të dynjas e shesin besën e Allahut dhe e ndryshojnë betimin e tyre. Ata Zoti nuk i mëshiron. Allahu në ditën e kiametit nuk i shiqon. Allahu ata ditën e kiametit nuk i fal dhe nuk i pastron nga gjunahet. Wa lahum adhabun alim, dhe kanë një ndëshkim të madh. Ajet drejt për drejti, mos mu betu rrenshëm për një pjesë të dynjas, për disa numra, për 500 dinara, për 1000 dinara, për 50 euro, se xheneti më i shtrenjtë. Ata që betohen në emër të Allahut për përfitu diçka, Allahu nuk i shiqon ditën e kiametit, Allahu nuk i fol në ditën e kiametit, Allahu nuk ja pastron gjunahet në ditën e kiametit, dhe Allahu i dënon ata që janë betuar në emër të Zotit. Transmeton Ebu Hurajra radiallahu anhu prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë se betimi, mu betu me bo bejnë Allah rrenshëm, e shterë malin dhe asgjëson fitimin, e shërënjos fitimin. Kush do mi ushtu bereqeti, mësë banë bejnë rrenshëm, se e ka haram. Se betimi rrenshëm është me mashtrim pasuri, dhe ajo pasuri është haram. Edhe e dyta, po edhe në qonë se fiton numra, atëre po të ushtjerë ka shërënjoset ajo me hadithin që transmiton Ebu Hurajra pe pejgamberit alayhis salam, se kush betohet rrenshëm e shter mallin e tij dhe asgjëson fitimin e tij. Betimi duhet të bëhet edhe nëse paraqitet hoxh, po kanë arë në anzor, duhet mu beto për me amush menën filanit. Ka standarde dhe kushte. Dhe betimi është tre lloje. Mu betu me bë be në emër të Allahut, a tregtar bën shumë be, është beti shprehimi. A e ka me këtu vallaj si mkon? A është baba në shpi, vallaj sësht, fjala vallahi, dëmë tëtë është shprehi. Kjo nuk ka mëkat në ditën e kiametit, se tu ka bësh shprehi. Betimi dytë është betimi që përmendet në hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, s'pari herë hoxh me shka, në mëndë shkahit mu, besu, mu betu, do tëtë nuk lejohet, betohet dikush përvesa në emrin Allahot. Vallahi, billahi ose tallahi. Ka tregtar pasha gjalin, pasha babën, pasha ket, pasha at, pasha bukën. Kjo ndalohet me hadith për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Pse? Se s'mun mu kon gjali maj madhë se Zotin, se pasha Allahun në emër të Allahot, që ban beti i lartë madhrum është Allahu dhe s'mun është i gjalin me qitë përmi Allahun, ose pasha bukën, ose pasha Kur'anin, nuk lejohet as pasha Kur'anin, as pasha qabën nuk ban me babe. Po mu babe ban në hadithet ose në argumentet e shëriatit Allahut, vetëm e thonë vallahi, billahi dhe tallahi. Vetëm kjo be. Ose disa prej ulemave kanë thonë, ban me thonë, vëra bulkabe, pasha Allahun, Zotin e qabës. A mu me babe pasha e vladin, pasha babën, pasha ket, nuk lejohet dhe mërin kategorin e shirkut. Prandaj nuk lejohet, betohet, përvec se në emrin Allahut. Prandaj, betimi është tre lloje. Betimi i parë është betimi shprehi që nuk ka dënim të Allahut, po duhet muslimani mu kanë i edukum, mës me ban shprehi me përmend Zotin, me ba be hiri pa hiri. Përvec se kur të paraqitet nevoja. Kur të paraqitet nevoja, ki ndo një mësmarveshje, betohesh se pasha Allahun e madh nuk ta ka marrë mallin. Me dëshmitar, edhe ban bejnë Allah. Kjo lejohet illa fi darura.
Kategoria tret. Sa i ke blebe që të kjetë malin, pasha Allah në pesera këm ble. Që kësajna, qka i thojna, e dini? Kësa i thojnë, më bo be rrenshëm, ti se ke ble pens. Më mirë është më s'mi kalëzu hiq, më s'me dhonë gjevap hiq. So është rekti dhe është sekret i jemi sa e këm ble dhe sa duesh asuna. Mirë pa, më se rren mushterien. Se e që rënjohës bereqetin tanë. Dhe kjo loj i trektijes me betim të rrenshëm e hum bereqetin. E qka është kjo jemini lgamus? Qka është jemini lgamus? Me ba bej rrenshëm në emrin Allahut për pak dynjo. Erdhë një sahabi të pengamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha ja Rasulullah. Dhe të regom cilë të janë gjunahet më të mëdhaja. Pengamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, gjunaha i maj madhë është e shirku billah, mi bon shirkë Allahot. E pastaj, ja Rasulullah, cili është gjunaha i maj madhë? Gjunaha i maj madhë, ja Rasulullah, cili është i dyti, thot, pengamberi sallallahu alaihi wasallam, tha, gjunaha i dyti është mës me respektu prindrit. Për e treta, ja Rasulullah, cili është? Pengamberi sallallahu alaihi wasallam, tha, me ba bej rrenshëm, jeminin ligamus. E tha, ja Rasulullah, se ne murën vesh, qka është kë jeminin ligamus? E jasë sharoj pengamberi a.s. këtë që ka për të regojnë anatash, me bo bej rrenshëm se unë e kam ble këta, për shembol, 5, ati thu e kam ble 10, për me hip vlerën dhe mjamu shmenën vlerësit që ti e kije hak dhe që ki mal vlenë që kaq. E mbi vlerëson malin në të cilën ke rrenjë se ti e ke ble 5, pe faktoron 10, ose pi thu që e kam ble 10, mi ashtë 15, pe mbi vlerëson këtë mall. Prandaj ndalohet rrepsisht dhe betimi në me bë be rrenshëm e fundos pasurinë dhe hum bereqetin tënd. Prandaj betimi i drejt është betimi i cili realizohet në emër të Allahut apo në cilësinë e Allahut subhanahu wa taala me vedije dhe me qëllim për me vërtetue problemin dhe mosmarrveshjen që e ke. E treta, tregtari kur flasim për mashtrimin, betimin rreshëm, pastaj llojet e mashtrimit. Lloji i mashtrimit është në fjalë, është në cilësi, është në cilësi, është në kohë dhe ka shumë mënyra të mashtrimit. Por generali është se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është mallku ai që e lëndon një besimtar ose mashtron një të tillë. Se me mashtrim çka ke bëti? Ja ke lëndu zemrën vllaut tënd. Me mashtrim i ke dhënë mall të prisht. Kerri është para blokimit, ti e din që është kerri para blokimit. Dhe nuk ja tregon cilësinë se çu ki kerr është i prisht. Po dhe kur t'ja shiç tregtarët e kerrave diçka thojnë? Ej, veç një defekt vogël e ka. T'ja kallëzon të vogëlën atë madhën s'ja tregon. Edhe arsyeton vetveten kinse edhe se para Allahut. Ka thon pejgamberi alayhis salam men ghashana falesa minna, kush mashtron nuk është i neve. Valla çu ki mall është i kësaj kategorie. Made in Germany, është i Gjermanisë, ai nuk është i Gjermanisë, nuk e ka cilësinë e Gjermanisë, ai është i Kinës. Edhe ti e bën shtampën e Gjermanisë, ti ke rënë, ti ke mashtru. E njerëz të cilët hadithin e lartë përmendur thot pejgamberi alayhis salam, i mallkuam është ai i cili e lëndon se me mashtrim e ka lëndu zemrën e atij. E kur t'ia lëndosh zemrën e dikujt, çka thot ai? S'ta bën halal. E çka të bën? Edhe ai të mallkon. E masanena edhe me laqët të malkojnë, e masanena, edhe Allahut të malkon, se s'munë më konë ham musliman, ham mashtrus. Muslimani nuk mashtron, muslimani është veç i drejt, s'munë dryshe më konë. Po aj musliman që mashtron, atëherë malkimi i Zotit është të kaj, Allahun arrujt për i mashtrimeve. Me pas kujdeje së vlezër, numra ta 800.000, 1.000.000, 500.000, 100.000 numra, ma ahireti është i përherëshëm, dynjaja është e përkashme. Par dje për cjellëm një vla, një trektar i madhë, as kush, as një pjesë të pasurisë nuk e murë me vete. A ka prej juve dikush që ka në teshat e tyre, kam përmenë me sa mdukut në derësit maherët, në gardarobjerin e tyre, a ka dikush prej juve katë lëkën, sigurisht ka, veshëmbathje, teshat e dimnë dhe dverës, a ka dikush prej juve qefin në gardarobjerin e ti dhe me këshyrë për ditat qefinin. A ka mundësi dikush mi ika ti qefini dhe me marrë vetën a i truq me vetën qefin me pështjel? Se në merë. Prandaj ti që merë, e merë me vete punën dhe sinceritetin tanë.
Ti që ke bo pun të mirë me trekti dhe je ka një drejt, dhe irnek, dhe bujar, ke dhonë sadaka, ke dhonë zeqat, ke fitu me halal, ke hargju me halal, ti e merë me vete në ahiret. Te Allahu du të me shku para se me vdek. Te Allahu me shku para se me vdek me pun. Me pun sinqerta, me trektit sinqert. Prandaj, kur përflasim që dy apo tre derse, imi të folë për trektarin e sinqert, se i kemi përzi shoqërinë tonë me haram. Spongojnë e vlad, spongojnë gruja, spongojnë qika, spongojnë... Kur të shesh me haram, përzihet shoqëria. Hum vlera njërzore, hum vlera moralit, hum vlera i badetit, hum vlera e familjes. Jëmbon njerëzit industri, tamam. Sukur aton ku ka fabrikat industrijes, edhe familje tona jëmbon industri. Ka hum dashuria, ka hum respekti, ka hum knatësia e familjes dhe shoqërisë dhe akrabalokit. Për shka kritereve të jotë shnosha të punimit apo të biznisit si pas standartit e islamit. Hadithi në vazhdim, shmanguni mashtrimit në mardhënjën e biznisnore apo në trekti. Edhe kjo hadith të regon në vlerën se nuk lejohet mu mashtru muslimanin, po edhe jo muslimanin, se kjo është standart i halali që kërkohet prej Kur'anit edhe prej sunetit të pengamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Të nëruar gjëmat, për të folë për regullat e trektijës, për standartin e halalit ka shumë. Është mirë që trektarë që punojnë me trikti, mësë me punu asë një hapë të biznesit të tyre pa e pas një hoqë këshiltarë për regula dhe halalin dhe formën e fitimit, a është halal dhe është haram. Pse? Se masi ne kemi kontabilitet dhe kemi njerë jurista në firma tona për mësë me shkel kriterin e standartit shtetit tonë se është një dënim, dënimi ahiretit është më i madh. Atëherë merr një hoxh i cili njeh rregullat e tregtisë, nëse don me pas ti pasurinë tënde halal, afroje një këshilltar hoxh i cili e din rregullat e shitblerjes. Nuk mundet një kompani mu zhvillu dhe me punu me standard halalit përgjithsa nuk e ka një këshilltar hoxh. Të na veç për Ramazan, edhe për Ramazan i gjejna disa xhallar, të cilët kemi qef më na dhon fetvan sipas shefit ton për zeqatin me dhon. Edhe ata një pjesë të pasurisë dikush e mshef ka qef mi dhon Allahut xhubre. Në beturina, gjatë kur e ka darsmën e ti, e siguron kapitalin kesh se duhet darsmë i kushton 30.000 euro. Kur vjen pushimi veror, e kufizon keshin e ndanë dhe shkon pushim. Kur vjen puna Ramazanit, hoxha vallaj, mal kam shumë, amo parës kam, a ban me dhon zeqat kundrave? Po ban me dhon kundra. Po pse pidam keshin ti në kotë darsmës, në kotë pushimit, po dhe që të kundra kur ti jep, që jep numën 45 e 47, jo standardi që e meriton shëqëria jonë. Edhe ne, a jep ti familjes tonë dhe mi vesh që të kundra, që të tesha pa i ka dalë moda këtën veteshave, apo tesha dimnit i jep verës, te dverës i jep dimnit. Jep atë matë shtrejnë në qka është, atë matë mirë në qka është, aja qka është nevoj, se aja nuk ka nevoj ti mi dhonë ka të lëk një mjarë, fukara, se aja buk s'ka me hangër. Ose dikush jep ushqim të skadum, afatin e skadum, e mashtron, a i ka mashtru vetën. Prandaj, me gjithë hoxh i cilit këshillon në standartin islamit, i cilit mësën me fitu me halal dhe me hargju me halal. Pasha Allahun e madh, une për vete personalisht se tregtia ka qatë shumë që regullime në kohën dinamiket sotit, qatë shumë është kanë ndryshime, une për vete personalisht kam hoxh për tregti dhe konsultona vazhdimish për meselet bashkokohore të tregtijes, a lejohet as lejohet, a është aban, a zban, aban hoxh, e kam një tregti po ka pak shybe, ka thonë pejgamberi se më largonu pi dyshimit, prej shybës, kështu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Atër ti pse përfutesh në dyshim, pse pe ban haramin halal, pse pe ban haramin halal, pse pe korrupton hoxhën dhe pja e 50 euro ti më dhën fetva si pas shefit tanë. Valla hoxha, është një kriptovalutë e rejta, është shekullin 21, shka me bo, a është halal, a është haram kjo? Ato shka zbesojnë Allah, janë të thonë sa ajo është mashtrim, e gjenë dikan me dhonë një fetva se po, me bitcoina, me kriptovaluta, lejohat me punu. Po plejon zatë në spunan, edhe në kështu në këtë formë, në përmjet kompjuterit me fituat e dëmbela, ala ma shumë bohën, qka i tu bleti? Nisen qka nuk e shef, nisen qka nuk e kënë kontrol, dikan qka nuk ka bazë nari dhe në argjen dhe në vler, pa ajo është valut elektronike që asë nuk ki qasë që asë fiqë, e i këpishty pe i rrimës edhe nuk ki kur gjantin ta. Pra ndaj du të me pas kujdes, shqitblerja ka kriterë dhe standarte si pas islamit.
Prandaj muslimani duhet me pas kujdes dhe me u furnizu me halal dhe me harxhu me halal dhe me u kon falendërues ndaj madhnisë Allahu subhanahu wa taala. Prandaj bëhemi sinqert në punë që i realizojmë. Të bëhemi të sinqert vazhdimisht në fjalë dhe në vepra. Elus Allahun e madh që ne të gjithë që punojmë biznese të vogla dhe të mëdha, të kemi frikë Allahun dhe të jemi të sinqert. Të kemi frikë Allahun, të jemi të sinqert në fjalë, në vepra dhe në punë. Të ushqejmë vladin ton me halal, mos t'i helmojmë vladin ton. Mos ta helmojmë ardhmërinë ton, se ibadet prej ibadeteve të veçanta është talabul halali wajibun li kulli muslim. Muslimani mos me vënë me pas kujdes edhe borxhin se i ban padrejtësi, edhe mos hin borxh pa nevojë, po hin borxh me nevojën që ke ti, për nevojën që ke dhe me njët për me kthy. Prandaj mos i jep luksos vetit që patjetër është me blej kërën luksos, me ndrejt shtëpi patjetër, me ngarku dikan, me ndrejt shtëpi 100,000 euro ku ta diune, por kërko atë çka ki e nevojë. Mos i mbi ngarkon njerëzit. Shumica e njerëzve përpara kanë pas fukarallëk më shumë, po muslimanët e ton kanë hin borxh më pak. Sot ka luksos më shumë, muslimanët hin borxh hala më shumë. Sot hin më shumë ata që kanë sa ata që nuk kanë. Për çka? Se janë mësuar me një standard të dynjas e kanë harruar standardin e ahiretit. Elusim Allahun e madh edhe një herë që neve dhe juve Allahu na jep bereqet në jetën tonë, na furnizon me halal. Elusim Allahun mos jemi mashtrues, po të jemi të drejtë në fjalë dhe në vepra. Elusim Allahun azza wa jall të bëjmë kapital edhe të ahiretit, edhe me kapitalin e dynjas ta fitojmë ahiretin. E qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li sa'il muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.